Një grup diplomatësh në Prishtinë duke përfshirë ambasadorin francez, gjerman dhe britanik të premten kanë bërë omazhe te varrezat e krishtera në kryeqytet duke kujtuar 104 vjetorin e armpushimit të luftës së parë botërore. Në plaka nderohen luftëtarët e rënë nga viti 1912-1918. Lufta e parë ballkanike ka nisur në vitin 1914 për të mbaruar 4 vite pas. E në plaka përkujtohen edhe luftëtarët serb të viteve 1912-1914, që për qëllim kishin ripushtimin e Kosovës që edhe ja dolën. Por ajo që është më skandaloze, qëndron atë se forca e sigurisë Kosovës i ka nderuar luftëtarët pushtues serb, ndoshta edhe pa e ditur. Mund të mos e kenë ditur të rinjtë ushtarët Kosovës, por aty qëndroi edhe ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveçla. Qeveria e Kosovës nuk është deklaruar rreth këtij nderimi që po konsiderohet skandal. Ndërkaq Manastiri i Deçanit ka shkruar në Twitter se aty gjenden varrosur edhe ushtar serb. Këtu qëndrojnë eshtrat e ushtarëve të rënë serb që vdiqën në luftrat 1912-1918, shkruan plaka përkujtimore. Pasi kishte shenja që perandoria osmane po perëndonte, vendet fqinje nisën sulmin dhe shqiptarëve. Shqipëria kishte fituar pavarësinë më 28 nëntor 1912 me ndihmën e Austro-Hungarisë, por pa territorin e Kosovës. Kosova u pushtua nga forcat serbet, vetëm me faza që Kosovën e kishin ndarë nga pushtimi serb ishin dy luftrat botërore. Çlirimi erdhi në vitin 99, por Serbia ende ka aspiratë territoriale ndaj Kosovës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.